Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me zhvillimet kryesore. Të gjitha gjobat e vendosura për këmbësorët apo edhe për drejtuesit e automjeteve të vendosura gjatë gjendjes së jashtëzakonshme do të falen, por kryeministri Edi Rama thotë se me hyrjen në fuqi të ndryshimeve në kodin penal nuk do të ketë më tolerime. Sot do të ketë liri lëvizje për pensionistët deri në orën 11, ndërsa nga java e ardhshme do të lejohet edhe hapja e një sër bizneseve. Qeveria ka vendosur të mos ekzekutojë asnjë gjobë të vendosur që prej marrjes së masave anti-Covid si për këmbësorët dhe drejtuesit e automjeteve, si dhe do të kthehen të gjitha patentat e bllokuara. Por me hyrje në fuqi të ndryshimeve që u bën kodit penal, kryeministri Edi Rama është i prerë kur thotë se s'ka më asnjë tolerim. Kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të të gjitha patentave dhe të të gjithë mjeteve të bllokuara. Ama kush nuk do të dojë të jetë njësh me interesin e popullit dhe të vendit, do ta paguaj. Gjatë fundjavës vendi do të jetë në izolim total, por është vendosur një fash orari për të lejuar lëvizjen e pensionistëve gjatë paradites së të shtunës. Pensionistët do të mund të dalin, jo për vizita, as për domino apo ulje shumë të rrezikshme në grup, po praerosin dhe ecjen këmbë deri në orën 11 paradite dhe jo më shumë se me një tjetër pensionist, duke ruajtur natyrisht distancën e tyre të sigurisë. Kryeministri jep detaje për mënyrën se si duke nisur nga java e ardhshme do të nis hapja e kategorive të caktuara të sipërmarrjeve, të cilat do të bëhen publike në faqen e e-Albania. Javën e ardhshme në platformën e-Albania do të mund merret njësoj si për këmbësorët një autorizim javor për gjithë ata që janë në punët e lejuara. Dhe automjeti do të mund lëviz për vajtje ardhje në punë me vetëm një njeri tjetër brenda në sedinën e pasme diagonal, i cili mund të jetë vetëm një koleg në të njëjtin vend pune. Javën e ardhshme ne do të autorizojmë edhe lëvizjen me automjet për arsye shëndetësore. Kreu i qeverisë bën një bilanc të humbjes që ka pasur buxheti i shtetit që prej nisjes së masave si dhe në muajt në vijim, ndërsa shton se pavarësisht kësaj shumica është e vendosur të mbështesë çdo që do të gjendet në vështirësi. Kjo qeveri përpasoj ka humbur total më shumë se gjysmë miliardi euro. E nisi video mesazhin me një falënderim për shqiptarët dhe mbylli me kërkesën për të vijuar me rezistencë, pasi këto 3 javë që vijnë sipas tij janë shumë të rëndësishme për ecurinë e pandemisë në vendin tonë. Shkodra vijon të mbetet qyteti ku numri të infektuarve po rritet dita ditë. Sipas epidemiologëve, aty janë lokalizuar disa vatra. Harta e rasteve me koronavirus është zgjeruar me kurbinin. 2 prej 21 rasteve të reja janë në këtë qytet, por numrin më të lartë vijon ta mbaj Shkodra. Në 24 orëshin që lëm pas, janë testuar 253 persona të dyshuar me COVID-19, dhe nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 21 raste pozitiv. Ndë rastet e reja, kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës, i shtohet dhe kurbini me 2 raste. Epidemiologu Dritan Ulqinaku thot për televizionin Klan se në Shkodër janë 2-3 vatra të identifikuara tashmë. Në 90% të rasteve, rastet vinë nga këto 2-3 vatra. Pra nuk është se kemi vetëm një vatër, kemi 2-3 vatra të tilla, por që janë të identifikuara dhe të lokalizuara. 539 persona janë infektuar deri tani nga koronavirusi në 20 rrethet Shqipërisë. Në 2 spitalet Covid në kryeqytet janë të shtruar 43 pacientë. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 35 të shtruar, 7 prej të cilëve janë në terapi intensive, ndërsa në spitalin Shepqet Ndroqi ose Covid-2 gjenden 8 pacientë të shtruar, 4 pacientë janë në reanimacion të intubuar, ndërsa 4 prej tyre janë në pavion. 6 pacientë janë shtuar listës së personave të shëruar në 24 orët e fundit, duke bërë që për disa ditë rresht numri të shëruarve të tejkalojë atë të infektuarve aktiv. Në total 283 persona e kanë tejkaluar sëmundjen e shkaktuar nga virusi pandemik. Edhe kryeja ka shënuar një rritje të personave të infektuar me koronavirus, teksa qytetarët kanë filluar të ndjejnë më shumë frikë. Problematike shihet infektimi i 3 punonjësve në një fabrikë fasonerie. Të pamposhtur ishin në luftën me armë krutanët, derisa COVID-19 ju lënë në duar vetëm maskat e dorezat. 11 rastet e konfirmuara me virus në zonën e Krujës kanë rritur frikën për edhe masat.
Prej të premtes, tregu i vetëm i fruta perimeve është mbyllur. Në rrugë dhe institucione vijon dezinfektimi. Policia monitoron qarkullimin e makinave. Të paktën qytetarët që lëvizin nëpër marketet e lagjes për të mbyllur blerjet, jo të gjithë duken të shqetësuar për situatën. Është problem për gjithë, sepse Kruja është një vend i vogël dhe rrezikohet shumë. As na ka gjetë gjodur tash ne, sa gjej. Keni frikë këto ditë në Kruj? Jo, nuk kemi pse të kemi frikë, zbatojmë rregullat. Rreziku ndjehet më pranë pasi 3 gra, punëtore në një fasoneri rezultuan pozitive me COVID-19. Prej të premtes, fabrika është mbyllur. Fasoneria që shërben për prodhimin e këpucëve është mbyllur, por në të punonin rreth 300 gra të zonës së Krujës, duke e shtuar frikën për përhapjen e virusit, pas konfirmimit të 3 rasteve me COVID-19. Pas shfaqjes së shenjave të para, një nga punonjësit e fasonerisë u drejtua fillimisht në spitalin e qytetit. Drejtoresha Ylka Kukalaj tregon se si po trajtohen rastet e urgjencës, duke qenë se spitali funksionon edhe për shërbime të tjera. Jemi organizuar në formë që triazhimin ta bëjmë përjashta, në mënyrë që persona që mund të dyshojmë të mos futen brenda në spital, për arsye sepse urgjenca shërben për të gjithë dhe jo vetëm për personat e infektuar. Pas rasteve të para me COVID-19, në Kruj ka nisur mbyllje e 13 fasonerive me rreth 300 të punësuar secila. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kërkuar nga qeveria mbylljen e fasonerive dhe gjithashtu mbështetjen e tyre financiarisht. Basha thotë se në këto kompani duhet të kryen testime të të gjithë punonjësve për të parandaluar përhapjen e virusit. Pas publikimit të rasteve me COVID-19 në disa ndërmarrje fasonerie në Shkodër e Kruj, kreu i opozitës Lulzim Basha kërkoi nga autoritetet shtetërore mbylljen e këtyre bizneseve. E kam thënë dhe kam përsëritur shumë shpesh këto 5 javë se fasonerit janë ndër vatrat më të rrezikshme për përhapjen e shpejtë të virusit. Nuk ka më kohë për refuzime kokëforta pa argumenta. Qeveria duhet të urdhërojë menjëherë mbylljen e fasonerive në gjithë vendin. Kryedemokrati tha se kishte vënë në dieni autoritetet për rastet e infektimeve në Shkodër, ndaj dhe kërkoi nisjen e testimeve në radhët e punonjësve të infektuara. Është domosdoshme që autoritetet mundsojnë pavonesë testimin e gjithë punonjësve në fasoneri të prekura. Kjo jo vetëm ndalon përhapjen e virusit, por ju jep siguri punonjësve për shëndetin e tyre dhe të familjarëve. Mbylljen e fasonerive sipas Bashës, qeveria duhet ta shoqërojë me disa masa konkrete për mbështetjen financiare të 70.000 punonjësve. Kjo ka një faturë financiare jo më shumë se 15 milion euro. Ky fond mund të çlirohet direkt nga anullimi 3 koncesioneve për inceneratorët. Sipas kreut të opozitës, shëndeti i qytetarëve dhe ruajtja e vendeve të punës duhet të jenë prioriteti numër 1 i qeverisë. Për të frenuar rënien ekonomike, vendet e Bashkimit Evropian do të nisin prej javës së ardhshme lehtësimin e masave të ndërmarra kundër përhapjes së koronavirusit. Më 4 maj parashikohet hapja e dyqaneve të mëdha dhe më pas e bareve dhe restoranteve. Më 31 maj do të nisin kampionatet e futbollit, ndërsa shkollat do të hapen vetëm në shtator. Komisioni Evropian ka gati planin për lehtësimin gradual të masave të ashpra që aplikohen aktualisht për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Mediat ndërkombëtare thonë se plani parashikon 3 faza kryesore, të cilat në disa vende anëtare ka nisur prej kësaj jave më 14 prill me hapjen e bibliotekave, dyqaneve të vogla e kioskave, ku vizitorët e klientët janë të detyruar të ruajnë distancën sociale prej 1.5 metrash. Java e ardhshme vazhdon me hapjen e ndërmarrjeve bujqësore dhe industriale. Prej 4 maj do të lejohet sërish lëvizja e njerëzve me masa mbrojtëse, si maska e doreza pa haruar dhe distancën e caktuar. Parashikohet hapja e dyqaneve të mëdha të tekstileve, mobiljeve dhe veshjeve, por jo qendra tregtare. 11 maj pritet që të shënojë hapjen e gjykatave dhe zyrave profesionale. Baret, restorantet dhe aktivitetet e tjera të hotelerisë parashikohet hapen më 18 maj, por do t'i kushtohet vëmendje të madhe ruajtjes së distancës mes klientëve. Më 25 maj mund të rifillojnë punën parukerit dhe berberët, por me maska dhe me 1 klient vetëm të pranishëm në ambiente të mbyllura. Kampionatet e futbollit dhe sportet e tjera parashikohet të nisin më 31 maj pa tifoz. Shkollat e mesme do të rinisin në shtator, ku do të aplikohet mësimi me turne dhe përmes internetit. Ende nuk është vendosur për çerdhet dhe shkollat fillore. Dhjetori, sipas planit të Bashkimit Evropian, pritet të hap kinemat dhe teatrot. Rihapja e diskove dhe stadiumeve të mëdha do të bëhet në mars të 2021-shit, kur është parashikuar dhe rihapja e kufive dhe përfundimi të gjitha kufizimeve të deritanishme. Ekspertët e Bashkimit Evropian thonë se plani mund të ndryshojë në varësi të situatës, duke parë ecurinë e pandemisë së COVID-19.
Do të zhvendosemi tani në Kosovë, ku presidenti Hashim Thaçi ka dërguar një letër të 4 kryeministrit në detyrë Albin Kurtit, duke i kërkuar kështu emrin e mandatarit të qeverisë së re. Më herët Kurti ishte përgjigjur se në këtë mënyrë kreu i shtetit po përdor standarde të cilat janë të dyfishta. Do të jem në pritje të sqarimit tuaj me shpresën se do të përdorni standardin e njëjtë që po pritni nga unë. Pas përgjigjes suaj, mbase mund ta kem më të qartë arsyen. Pas këtij insistimi për të marrë me çështje dytësore e tretësore në një kohë kur të gjithë duhet të bashkohemi në luftën kundër armikut të përbashkët COVID-19. Pas votimit të mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë Kurti nga Kuvendi i Kosovës, presidenti ka takuar liderët e partive politike parlamentare me të cilët ka diskutuar për dy mundësi: zgjedhje të jashtëzakonshme dhe krijimin e një qeverie të re. Pos LVV-s, të gjitha partitë tjera politike janë përcaktuar për krijimin e një qeverie të re, ndërsa në bazë të kushtetutës i takon LVV-s të parës që të dërgojë emrin e mandatarit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Shkojmë tani në Maqedoninë e Veriut, ku edhe aty ka një rritje të infektuarve dhe të viktimave. Më problematike situata paraqitet në Shkup dhe në Kumanov. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në klinikën infektive në Shkup ka ndëruar jetë 2 pacient, njëra nga Kumanova e tjetra nga Krusheva, të moshës 85 dhe 77 vjeçare. Në evidencën e institucionit për shëndet publik është regjistruar edhe një pacient i vdekur nga Labunishta e Strugës, që kishte patur një intervenim kirurgjikal në Spitalin Filipi II. Me këtë, numri i përgjithshëm i viktimave në nivel vendi arrin në 49. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar edhe 36 raste të reja me COVID-19. Këtë numri përgjithshëm i të infektuarave ka shkuar në 1117 persona. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe në konferencën e sotme për Shtyp njoftoi se një pastruese në një shtëpi për geriatri në lagjen Gjorgje Petrov në Shkup ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Ai njoftoi se janë marrë të gjitha masat e nevojshme. Ndërsa Serbia është në prag të festës së Pashkëve ortodokse, të cilat nuk do të festohen si zakonisht për shkak të situatës e krijuar tashmë nga pandemia globale. Do të ndjekim në këto momente vëzhgimin e përgatitur nga kolegu Idros Eferi. Pazaret janë të mbyllura, por është e premtja e madhe për ortodoksët. Këta njerëz për feste dhe pse në për shtëpi duket se në tavolina nuk do të mungoj asgjë. Serbia ka 5.690 raste, ndërsa numri i infeksioneve ka rënë pak me 372 pacientë të ri, por kanë vdekur edhe 7 persona. Policia nuk duket e lumtur, pasi shitësit kanë dalë në rrugë, por edhe për ata që këtu punojnë, jeta është e vështirë, pasi nevojat e përditshme vazhdojnë. Ekspertët thonë se gjendja e jashtëzakonshme dhe fundi i pandemisë nuk është e njëjta gjë. Masat do të zbuten, por disa do të ngelin derisa të mos ketë më asnjë rast. Seriozisht do të mendoj masat që do ngelen, sugjerime apo detyrime, por masat do të zbuten gradualisht. Tempulli i Shënsavës, më i madhi në Serbi, kisha ceremoni do t'i zhvilloj pa besimtar, por një pjesë nxitohen të luten edhe një herë para orës policore. Të tjerë këtu janë për park, por një gjë e tillë është ndaluar. Atmosfera festive në Serbi duket pak për shkak se ky vend pritet të futet në izolimin më të gjatë prej 4 ditësh dhe gjendja jashtëzakonshme nuk pritet të kaloj të paktën deri pas 6 majit, kur serbët masivisht festojnë festën e Shëngjergjit. Idros Eferi, TV Klan, Beograd. Gazeta italiane Il Post e rendit fjalimin e kryeministrit Edi Rama me rastin e dërgimit të 30 mjekëve dhe infermierëve në Itali në mes të 10 mesazheve të dhëna gjatë kohës së pandemisë dhe që kanë patur një efektivitet. Lista kryesohet nga Papa Francesku dhe gjithashtu nga mbretëresha Elizabeth. Në pikun e një krize globale të krijuar prej COVID-19, fjalimet apo mesazhet drejtuar qytetarëve kanë qenë edhe një provë aftësive të komunikimit të drejtpërdrejtë të liderëve në mbar botën. Gazeta italiane Il Post ka bërë një vlerësim të 10 fjalimeve më të mirë për stilin, kontekstin, përmbajtjen dhe rezultatet. Pjesë e vlerësimit është edhe kryeministri Edi Rama, i renditur në vendin e 9. Lista kryesohet nga fjala e Papa Franceskut më 27 mars në sheshin të rësisht të zbrazur të Shëmpjetrit në Vatikan me mesazhin Mos kini frikë
dhe pasohet nga dalja publike mbretëreshës Elizabeta II. Me fjalime solemne si ai mbretëreshës, Il Post bën analogji edhe me mesazhin e kryeministit Rama me rastin e dërgimit të 30 mjekëve dhe infermierëve në vendin fqinj, pasi thotë se mbështetet mbi historinë dhe qytetërimin dhe përçon një motivacion të thellë. Rezultati i kësaj rruge historike të përshkruar në mesazhin e Ramës është një integrim paqësor aq i thellë sa që e bën Italinë për shqiptarët një adhet tjetër për t'u ndihmuar, si të ishte adheu i tyre, thuhet në shkrim. Il Post shkruan se edhe pse i thjesht ai ishte i veçantë edhe nga fakti që nuk i drejtohej popullit të tij, por një vend i fqinj dhe vinte si gestë solidariteti në një kohë kur kombe të tjerë shumë të pasur se Shqipëria i kthyen krahët Italisë. Ky gest dhe ky mesazh theksohet më tej kanë patur një jehon të dukshme në Itali më shumë se sa vetë ndihma, pasi Rama ka forcuar në kohën më të mirë një partneritet që ka qenë gjithmonë strategjik për të. Në listë janë edhe fjalimet e kryeministres së Zelandës së Re, presidentit francez Macron, presidentit amerikan Obama, kryeministrit britanik Johnson, presidentit italian Mattarella, presidentit gjerman Steinmeier dhe presidentit të Brazilit Bolsonaro që mbyll klasifikimin. Një sasi rekord kokaine, 1459 kg zbuluar nga autoritetet në portin e Rotterdamit. Në pranga u vun 5 persona, nga të cilët një shqiptar, 43 vjeçar nga Lushnja dhe 2 të tjerë nga Kosova. 2 të ndaluarit e tjerë janë një turk dhe një francez. Sipas mediave vendase, 5 personat e kanë pranuar se ishin në kërkim të 2 kontenierëve ku ishin fshehur sasi të drogës që ishte nisur nga Brazili. Digjen 2 makinat në pronësi të ish kryetarit të gjykatës së Elbasanit Arben Vrioni dhe bashkëshortes së tij. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në këtë qytet. 2 automjetet ishin parkuar poshtë pallatit ku banon familja Vrioni. Burime nga policia thanë se makinave u është vënë flaka nga 2 persona të maskuar. Pista kryesore e hetimit është ajo e zjarrvënies së qëllimshme për shkak të detyrës. Arben Vrioni ka mbajtur për një kohë të gjatë postin e kryetarit të gjykatës së Elbasanit, por u shkarkua nga vetimu më 22 nëntor të vitit të shkuar. Bashkëshortja e Vrionit është punojnëse në Bashkinë e Elbasanit. Ilir Selmani, arrestuar në akuzën për vrasjen e ish polici Santiago Malco, është zbuluar nga bashkëshortja e tij, e cila e vizitonte shpesh në apartamentin në zonën e Xhamllikut, por vetë Selmani ka mohuar akuzat. Ishin takimet me bashkëshorten që quan në pranga Ilir Selmani, një prej të akuzuarve për vrasjen e ish policit Santiago Malco 8 muaj më parë, jo shumë larg vendit ku arrestua 35 vjeçari. Burime pranë uniformave blu bëjnë me dije se agentët e policisë mbanin në nënvëzhgim prej kohësh familjen e tij në përpjekje për të zbuluar se ku fshihej. Disa vizita të bashkëshortes në një pallat në rrugën Endri Keko në zonën e Xhamllikut shtuan dyshimet e policisë. Pas disa ditësh në nënvëzhgim, ata u siguruan për praninë e tij dhe pritën momentin që të dilte nga banesa. Këto janë edhe pamjet e arrestimit. Ilir Selmani sapo kishte dalë dhe mbante me vete një pistolet me fishek në gojë. Në polici mësohet se ai ka mohuar pjesëmarrje në vrasjen e ish efektivit të policisë. Ka pranuar njohjen me Leonard Dukën, i dyshuari kryesor për vrasjen, por tha se s'kishte gisht në ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e 27 gushtit në rrugën Xhanfize Keko. Për pistoletën tha se e mbante me vete për vetëmbrojtje, pasi ndjehej i kërcënuar nga një grup kriminal rival që sipas tij vepron në kryeqytet. Por dëshmia e tij nuk i ka bindur hetuesit. Prokuroria thot se ka prova të pakundërshtueshme kundër tij. Për vrasjen e ish policit, në kërkim vijojnë të jenë edhe 7 persona të tjerë, mes tyre edhe vëllezërit Leonard dhe Erlis Duka. I arrestuar është edhe Blendi Teta që akuzohet për moskallëzim krimi. Ishin këto materialet e përgatitura për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të kemi një tjetër takim në edicionin e orës 12.